Në lagunën e Nartës janë bllokuar 4 varka peshkimi. Aksioni është zhvilluar në orët e para të mëngjesit të së mërkurës dhe gjatë kontrollit nga ana inspektorëve të peshkimit në Vlorë dhe punonjësve të policisë, u konstatua se peshkatarët nuk kishin licencë dhe mjetet lundruese nuk kishin targa. Inspektori peshkimit në Vlorë, Endri Hoxha, tha se aksioni do të shtrihet dhe në zonat tjera. Laguna e Nartës ka 6 varka të licencuara, të gjitha në bazë rregullore. Të gjitha varkat që kryejnë aktivitet dhe që ndodhen në lagunën e Nartës duhet të jenë të licencuara dhe të targuara. Janë bllokuar 4, nuk rezultojnë që të kenë dokumentacion nga UMP-ja. Ne, organizata e menaxhimit peshkimit, është një organizatë që e menaxhon gjithë lagunën e Nartës bashkë me hapësirat përreth. Veç bllokimit të 4 varkave, inspektorët për një tjetër kanë nisur procesin e verifikimit, pasi ka dokumenta për të peshkuar, por nuk është gjetur targa.